gjithkund del, ke dalje gjithkund, sauk, selit. Është super. Ka lexuar në një zarf Kristi? A ka lexuar në një zarf Kristi? A ka lexuar në njerë zarf Kristi? Po, ka lexuar. Gjitha herë që e ka lexuar, gjithmonë e ka bërë me gabim, e ka thënë një sekond tjilë e hendon për filmit. Një muaj për shumë. Po, mas një muaj më ka më dhanë. Po, qënë që ja ka dhanë Kristi, dhe tjetë diska shumë e pjesë më lexuar. Shumë e keqë. Shumë e keqë, jepi. Yje, pik eksklamacioni. Gjatë këti rukëtimi të bukur në keni falur shumë emocione, momentet bukra dhe shumë të qeshura. Vëllai madh do t'ju surprizoj sot me disa qaste gazmore. Oh, sa qesh! Disa nga qindra memet të realizuara për emisionin më të ndjekur. Sa qesh! Prandaj nuk erdha shumë entuziast. Ua! Big Brother Vip. Unë e di që do të shoh. Finalist shijojeni. Sa qesh me veten, unë di që kam pirë. Qindra meme. Qindra meme që janë bërë për ne. Po. Që janë bërë meme jashtë. Po pra. Rrjetet sociale. Meme janë këta që i kanë. Meme janë ato në TikTok. Memet është një gjë në TikTok që bëjnë tallen që gjithë me dy përshëm. Tallen, jo, nuk është tallen. Nuk është tallen. Është, nuk është tallen, është mega tallen. Po qeshin, më pse? Pse duhet ta marrin tallen? Ua. Memet. Memet për mua. S'bën njëri meme serioze. Olo Krist, olo. Olo Krist. Mendoj se memet janë super reklamim. Veçanërisht mos i komentoni se i nim, edhe na na ikin batutat. Je vllai mall. O zot, inshallah. Dor tanda dhe mallit zot. O inshallah, smërzitem sot. O, zotë, se shodhët vetëm. O, jo. Qaja zonin pak, lutem. Ja, pra, hë. Ja, kjo më të ka parë. Se ka parë. Ishe da. Oh my god! Ua, do shofësh një të qetësorit i shala në zjerë. Ja, këta. Shme që shkonë të më të punë. Po, Krishtë, pëse e në të shumë? Po, unë që kam bërë shumë me në gjithë. Ua, o s'pasë kam asë një. Jo, jo, dhe to. E zi pres më të shofë në me sy. A few moments. O, bo, bo.
Mos na e vëmë, të lutem. Mos na e vëmë. Një kisha oni pas nga rëmë. O, vaj, ma, nga vene dhe jërë për fillimit, aman. Aman. Në frëngjisht, i thë se duaj të vëzërë një amil. Jo, nuk është atë. Pas kam thënë dhe I love you, anglisht.